Minister, përshëndetje gjithëve. Mblioni që në vijim të çfarë sot ka deklaruar Komiteti Teknik i Ekspertëve mbi situatën epidemiologjike në vend, të vë theksin në disa elemente të rëndësishme që kanë të bëjnë me ecurinë e epidemisë në Shqipëri. E para, vërehet që kemi një rritje të qëndrueshme të infektimeve, e cila pavarësisht faktit që incidenca dyavore pra vlerësohet në një rritje të qëndrueshme, kemi një situatë të kontrolluar, sepse numrat në spitale vjen të jenë të qëndrueshëm pra, edhe pse të rritur në javën e fundit, por gjithashtu edhe numri pra i pacientëve në terapitë intensive vlerësohet pra të jetë në një trend të qëndrueshëm. Është shumë e rëndësishme për të theksuar edhe një herë për gjithë qytetarët që lufta me virusin ende nuk ka përfunduar. Ne jemi duke vijuar punën për vijim në fuqizimit të kapaciteteve tona në shëndetësi. Kapacitetet për sa i përket spitaleve tona janë ende kapacitetet pra të lira, nuk jemi në një mbingarkesë e cila më pas të na drejtoj drejt masave të reja kufizuese, sikurse edhe kryeministri e përmendi, por sikurse edhe sot Komiteti Teknik i Ekspertëve ka deklaruar, pra fuqizimi dhe forcimi i masave ekzistuese në aspektet e zbatimit masave është një rëndësie primare në këto momente. Kërkohet bashkëpunimi i qytetarëve, mbajtja e maskës, ruajtja e distancës dhe gjithashtu edhe higjiena, por edhe protokollet në të gjithë ambientet e përbashkëta, zbatimi tyre pra, është i rëndësishëm. Ne po vijojmë me fushatën tonë të vaksinimit dhe sot është një ditë me të vërtet e rëndësishme, një ditë e cila kurorëzon përpjekjet e kryeministrit dhe të qeverisë padyshim për mbritjen e vaksinave të ardhura nga kontrata e Pfizerit. Vijimi pra ose ardhja e vaksinave siguron tashmë dozën e dytë të pavarësisht se ishte siguruar, por vijon vaksinimin pra të ekipeve tona të spitaleve COVID dhe gjithashtu jep mundësim pra për të zgjeruar fashën e vaksinimit në këto spitale. Aktualisht kemi vaksinuar rreth 650 mjek infermier, ndërkohë që fillon doza e dytë për ta nga nesër, hapim dhe zgjerohemi edhe me mjek dhe infermier të tjerë po të spitaleve COVID, duke vijuar edhe me personel të ekspozuar në strukturat tona të urgjencave dhe reanimacioneve edhe në disa spitale rajonale. Pra kjo për të blinduar, si themi, personelin që shëndetësor që është mjë ekspozuar. Nga ana tjetër, vijojmë të rrisim numrat e pikave të testimit në të gjithë vendin. Aktualisht nga sot në Tiranë funksionojnë 10 pika testimi në komunitet. Kemi ulur kohën e pritjes për testet. Testet e shpejta të antigenit kanë krijuar një lehtësi shumë të madhe për qytetarët, jo vetëm për sa i përket bërjes së shpejtë të testit, marrjes përgjigjes, por gjithashtu edhe realizimit të testit afër vendbanimit, pra pa dashur të presin ekipet apo të shkojnë pra në pika ku pa krijimin e këtyre mundësive, pra për hapjen e pikave testimit në qendrat shëndetësore, sigurisht nuk do të ishin kaq të lehta. Jemi ende në mes të një lufte, ashtu si shihet edhe në vendet e rajonit, të fakti që Shqipëria është e dyta mbasërbis që garanton dozat e vaksinës, është pa tjetër një hap për para, apo ne jemi duke pra e përdorur armën e perfekte, po themi, në luftën kundër virusit, por kjo nuk do të thotë që të neglizhojmë masat e tjera të cilat deri më sot, falë këtyre masave, ne ja kemi dalë të mbajmë kurbën epidemiologjike në një nivel të kontroluar. Dhe në fund ditës edhe vaksina është pikërisht një armë për kontrolin e pandemisë. Pra, mos mendojmë që duke bërë vaksinën do të zhduket pandemia, që shohim bota përballet edhe mutacione të virusit, që aktualisht, ashtu sikurse edhe Komiteti Ekspertëve sot e ka shprehur, ende nuk janë identifikuar në vendin tonë, por ne jemi duke punuar dhe gjithë sistemi shëndetësor është në gatishmëri edhe për situata të reja që mund të krijohen. Pra kemi gjitha kapacitetet, kemi marrë masat, gjithashtu edhe për sa i përket vaksinimit, janë gati hapja e qendrave të tjera të vaksinimit për të përgjigjur edhe vaksinave të tjera që do të vinë në kuadër të kalendarit pra të Pfizerit. Në Shkodër dhe në Vlorë do të jenë dy qendrat e tjera të përqendruara të vaksinimit, ndërkohë që shtrihemi gjithashtu në territor nëpërmjet një rrjeti kapilar
të procesit të vaksinimit me ardhjen pra të sasive të vaksinave tjera. Faleminderit. Okej, faleminderit. Më thonë që për pak duhet